zërat uleritës që tronditën mbar botën. Ne kemi mësuar nga transmetimet se njerëzit e kinj, zullumqarët dhe mohuesit e Zotit janë në Xhehenem. Kemi mësuar gjithashtu që shumë njerëz dënohen në botën e varrit. Por, a janë këto zëra nga bota e varrit? Çfarë fshihet pas kësaj audio? Viti 1970. Bashkimi Sovjetik hapi një vrim më shumë se 12 kilometra të thellë në Siberi, e cila është midis kufirit të Norvegjisë me Finlandën. Projekti për të shpuar në sipërfaqen e tokës filloi në vitet 1970, ku shkencëtarët sovjetik donin të mësonin më shumë rreth kores së tokës. Mbi dy dekada, ata arritën të gërmojnë më shumë se 7.5 milja thellësinë në tokë. Gërmimi depërtoi në një zgavër dhe shkencëtarët ulën disa pajisje për të parë çfarë kishte atje poshtë. Një mikrofon që ishte tolerant ndaj nxehtësisë, jashtëzakonisht të madhe, së bashku me të tjerat pajisjet e regjistrimit të ngjashme, ulën në zgavrën e thellë. Temperatura ishte rreth 1100 gradë Celsius, ose rreth 2000 gradë Fahrenheit. Por shokuese në të vërtet, ishte tingulli shqetësues që u regjistrua nga ajo pajisje. Ata regjistruan vetëm rreth 17 sekonda audio përpara se mikrofoni të shkrihej, por ishin 17 sekonda të tmerrshme të britmave. Njerëz që ulërinë, bërtasin, po vuajnë. Çfarë mund të jetë kjo? Zot na ruaj. Zot na fal. Projekti u përpoq të shponte sa më shumë që të jetë mundur në koren e tokës. Shpimi filloi më 24 maj 1970 dhe arriti thellësinë 12262 metra në 1989. Është pika më e thellë artificiale në tokë deri në shtator 2019. A mund të jenë këto britmat e banorëve të varrit që po dënohen? Zoti e di më së miri këtë gjë, por vëllezër dhe motra, kjo vërtet është shokuese. Ne fal Zotit jemi ende gjallë, po jetojmë dhe kemi mundësi të pendohemi dhe të bëjmë vepra të mira. Pas kësaj video që ju po shikoni, shtojeni sa më shumë pendimin dhe bëni sa më shumë vepra të mira, sepse vdekja vjen papritur. Vjen ato momente ku ne nuk mund të imagjinojmë. Kërkoni falje, kërkoni falje, kërkoni falje, se Zoti fal shumë. Zoti na ruajt nga dënimi i botës së varrit dhe na ruajt nga zjarri i tmerrshëm i Xhehenemit.